Îndorsoniștii hidrocentrale din Alcedon se dodite în plot șețime, ata punând minihof të vërtet revoluționar për të përfunduar tunelin, duke shkruar kështu një faqe tjetër heroizmi në historinë e këtij gigantit industrisë son që ngrihet me ndimin internacionaliste të Republikës Popullore të Kinës. Mbi hyrjen e tunelit vendosen panelet metalike për ndërtimin e urës. Këmba e njeriut dhe zinxhirët e buldozerve shkelin për herë të fundit në dyshemen e tunelit. Buldozeri i fundit, pastrimi i fundit, betonimet e fundit. Ky është një fund i gëzueshëm dhe i shumë pritur. Në çaste të tilla, njeriu ndjen me të vërtetë bukurinë dhe gëzimin e punës së vet. Ndue Leka, minator i vjetër. Si në Bistrit, ku ai punoj për disa vjet, edhe këtu në këtë tunel të ri, ai do të provoj pas disa ditësh gëzimin e inaugurimit. Tuneli. Sa puni është dashur njerëzve të hapin këtë tunel të lartë, ka një apartament 4 katësh dhe të gjatë 300 metra. Tani që çdo gjë ka përfunduar, krijohet përshtypja se tuneli kështu ka qenë, sepse gjithmonë njeriu e ka vështirë në këtë rastesh të përfituroj malin të plot pa këtë tunel gjigant. Gjithë këtë punë kolosale e bën njerëzit tanë, minatorët, karpentierët, saldatorët, shokdatorët, shoferët. Punëtorve ju pëlqen të kujtojmë ditët e fillimit, ato ditë kur gjemonim pistoletat, ato ditë dhe ne të luftës e pandërprer me vështirësit. Ato ditë të paharuara janë fiksuar në kujtesin e tyre dhe në këto pak kuadrë që janë marrë shumë muaj më parë. Ndërsa brënda në tunel, puna pothuajse ka përfunduar, jashtë në kantier ka ditë që ka filluar sulmi për mbushjen e plotë të pritës, në mënyrë që ujë të hyjë brënda në tunel. Marë të gjitha masat, është krijuar një shtap për devijimin, janë grumbulluar materialet që të ngushtojnë gradualisht shtratin e zakonshëm të drinit, janë vënë në dispozicion makinat 20-30 tonçe që do të sillin vazhdimisht materiale dhe bloqe betoni.
nuk mjafton që materiali vetëm të hidhet. Ai duhet të ngjishet mirë dhe me kujdes, në mënyrë që ujrat e drinit të mos mundin të filtrojnë. Për problemet e vështira të punës, inxhinierët ishte gjithmonë duke u konsultuar me punëtorët. Shefi i shtabit për devijimin, inxhinieri Hajrullah Goviku, duke konsultuar me buldozeristin Dociakini, u bindi një herë se puna e inxhinierit është e pandar nga fronti i punës, nga mendimi i klasës punëtore që është gjithmonë në ballë të luftës për ndërtimin e socializmit. Pas disa ditësh, tuneli do të filloj jetën e vetë. Kursen e punëtorve, do të na pëlqej të kujtojmë ditët kura i kishte filluar të lindite, ditët kër ne filluam punën këtu në hidrocentral. Në gusht 1966, gjeologët tanë bëjmë gërmimet e para. Ata studion me kujdes formacionet e nëntokës, sepse këtu varet puna jo në ashme. Ne akoma nuk kishim ardhur në këtë hidrocentral për të filluar punën. Më vonë ne filluam punën për ndërtimin e murit të betonit. Sondat tona nuk pushuan për asnjë minutë. Gjatë netëve të betonimit, askush nuk e shite orën. Kryesorja për ne ishte betonimi, duhej që muri betonit bëhej i fortë pa asnjë të çarrë, në mënyrë që ujrat e drinit të mos mund të filtronin. Në korrik 1968, ne e lëvizëm shtratin e drinit dhe detyruam ujrat e tij të kalonin nga krau tjetër. U krijuan kështu mundësit që edhe në anën tjetër të fillonte puna në murin e betonit. Pas disa muajsh, kështu duke ky kantier i ri ndërtimi, aty ku më parë vërshonte i tërbuar drini. Kurse tani, në këtë sulm të ri për futin e drinit në tunel, ne kemi krijuar tre prita. Kemi mobilizuar të gjitha makineritë kryesore për ngarkimin dhe transportimin e materialeve. Eskavatorin e madh për i 4 metra kub e drejton Enver Hasani. Ai as që mund ta marr dot me mend se sa krapune mund ta zëvendësojnë eskavatorin e tij gigant.